Po i them zotit Nexhmi, përshëndetje dhe mirë se erdhe një kafe me Labin. Përshëndetje Lab, faleminderit për pyetjen në këtë emision. Unë kisha pas qef t'apim kafe ndryshe, ti e din, për të mirë. Që t'vi unë atja, po t'vi një dhe ju në studio dhe t'flasim, ndoshta shumë e shumë qka, po ja, që po e përjetojmë, këta që po e përjetojmë në gjithë bota. Në situatë na ka imponuar tjera rregulla cilës dhe ne gjithë duhet i përshtatëm situatës. Duhet pa tjetër. Se kemi situatën, se kemi komunën e Podujevës? Komuna e Podujevës në përgjithësi më në thëmë që mire ka menaxhuar situatën, me 15 mars kemi pas rastin e parë të identifikuar, pas taj me në erë në mesën në kemi formuar shtabin emergjent, ose komisionin për parandalimin në prahatjes saj smundje, dhe i kemi marrë gjitha masat dhe veprimet që janë në kompetencë të komunës për të balafaquar me këtë sfidë për e. Unë e di që komuna e Podujevës tash edhe jo vetëm që po vunë prej COVID-19, po edhe shumë ka familje me ndima sociale që jetojnë. Sa po mundeni faktikisht për më ju dalë ndime dhe atyve familjeve që kanë nevoj? Po ta që ne fillimisht kemi pas paracitë se rastit parë në një familje në Dumnic, pas taj kanë qenë edhe dy rastet tjera nga e njëta familje dhe me rekomandimin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik edhe të Ministrisë të Shëndetësisë ato fshatra e në vënd në karantin, kemi pas për obligim që fillimisht të dalim në ndihmë banorëve të tyre 4 fshatrave që janë në karantin, e qka unë besoj që ka her ishte dashtë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik edhe Ministria e Shëndetësisë që ta zgos këtë mas dhe ta merë një mas më të rritë si që është izolimi i kësaj familje e jo 4 fshatrave, sepse kanë pushuar të gjitha arsyet të 4 fshatrave vazhdojnë të qëndrujnë në karantin, të dy të infekturit të parë të anemoria liruar në shtëpi si të shëruar për të ajtjen të më fjetëve shumë në shtëpi. Pa pjesisht njëri të rikyre më i moshuari kanë ruar jetë, por e kemi pas i obligim fillime shtyre banorve të një gjindemi pranë. Me gjithë fatë në komunën e Podujevës janë për linjë 1400 familje që janë në aspekt sociale dhe ne jemi munduar që prapërsisht shumicës këtyre familjeve të dalin në ndihmë. Deri më tani, nga donatorët të ndryshëm, ne kemi shpëndarë përkujse mbi 1250 pako ushqimore, unë që dhe rastin që të falendroj të gjithë donatorët që në kanë gjenë në këtë periur të fështirë për komunën e Podujevës dhe për qytetarët parë, dhe pasta edhe komuna ka ndonë një budjet bukur dhe solid për të përbollë me këtë. Mund të teksoj që deri më tani komuna e Podujevës pandarë këtë 360.000 euro për të blerë mjetë mbrojtëse për mjekët e që të më thës me kemi edhe një pikë të kontrolit mjekësorë në Kufin, në Merdar, ju e dini që ju vja më madhe në Nivellandi e votarve, gjësish kjëtëtarët kërësorë dhe duat për mes kësa ekipi. Kemi 4 ekipi mjekësorë, ku me 24 orë, dhe me tani janë kontroluar në tërti të nbi 5.700 votarë, pasta i kemi bërë dezinfektimin e vazhdueshëm, onë dyherë në ditë të çekometës të emergjencës, të dhomës e triazhimit, dhomës e karantines. Pra janë këto masa që besoj kanë dhënë rezultate, sepse nga 28 marsi në në mund të Podujevës nuk kemi pas asë një rast të identifikuar me këtë virus. Ata që faktikisht cilë kanë qenë të infektum, po më interesën banorve të tërë, familjarve të tërëve, a ju ka bërë testi, apo akoma që ndrojnë në karantin? Jo, ata ne kemi dërguar me njëherë ekipet mjekësore, në kryu me epidemiologën e Operation Bedrije Ram, nga që të mërëtëja, janë kontroluar, janë vizituar disa herë, nuk kanë treguar asë një shenjë, asë një simptomë, që mund të qojnë në dyshim se janë të infektuar, sepse ata kanë dajt të izoluar, gjësisht antarët e familjes kanë dajt të izoluar, ka qëndruar të izoluar me dhoma, dhe është një sile jashtëzakonisht për të admiruar e kësaj familje si e kanë menaxhuar për mbrenda.
situatën, dhe falë kësaj, ne nuk kemi pasë të hapje të këtij virusi, asë në familje, po asë në lartë. Por, ndetët që tashi, pasi që dy pacientët e parë janë liruar nga klinika infektive, që Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të rekomandoj që të hiqet karantina nga këto katër fshatra dhe vetëm familja ose më shumë të vetëm lagja të mbetet në një zonë. Po të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë për gjitha këto informatat, edhe pse komuna e Podujeves ka pas më hynë zgjedhje, po zgjedhja më e mirë është kjo, që të bashkohëm gjithë bashku dhe të dalim dim aty me familjeve të cilat kanë nevojë edhe të mbrojmë ashtu si duhet Covidin. Sigurisht, zgjedhjet kanë qenë të paraqara të ndodhin me 15 Mars, me gjitha të unë vlerësoj që është bërë mirë që janë shkyrë zgjedhjet, sepse më shumë ka lirë, më shumë peshon jeta e një qytetari se sa gjithë procesis dhe dhurë. Të që në fund lejoni që edhe njëherë të falenderoj gjithë qytetarët e komunës së Podujevës, gjithë llapianët që vërtet në këtë kohë të vështirë janë treguar edhe humanitar, edhe solidar, por mbi të gjitha janë treguar të disiplinuar dhe janë përmbajtur rregullave të reja të sjelljes në këtë kohë, po them edhe njëherë të pakohë, sepse është një pandemi globale dhe ne gjithsesi duhet të japim kontributin tonë. Pa parandalojmë dhe më stalem që të gjërë për këtë virus në gati gruatës. Zotri Rudaku, unë po të falenderoj shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt, edhe është zotit takohemi vishë për të mira, në komunën e Podujeves. Falenderoj juve, gjithë mira.